Tregon se ai është një konvencion gjeografik që ne dimë që brenda atij tregon që janë rrëzuar avion, janë mbytur anije, kanë humbur anije, janë zhdukur. Janë zhdukur. Kështu që kush futet aty brenda? Kështu që në një farë mënyrë ai ndodhet brenda këtij tregonçi. Bashkë ndodhet brenda këtij tregonçi. Sepse tek e fundit ai nuk e ka larë hesapet politike duke fituar mbi Berishën. S'ka fituar. Është betejë e hapur. E dyta, nuk ka fituar asnjë betejë me Tiranën. E treta, me Ilir Metën gjithmonë ka pasur një komunikim hera-herës dhe konfidencial. Dhe por nga ana tjetër edhe një marrëdhënie dashuri urrejtje me Ilir Metën. Natyrisht shumë ka qenë, por duke vendosur veten brenda tregonçit të Bermudës, i ka dhënë vetes një destin të keq. Mund të humbasi si marinarët, po thua. Po, tash edhe unë duke vazhduar metaforën, them që gjithmonë bëhet fjalë për fatalitete politike. Fatalitete politike që kështu si ka ardhur situata, ai që foli dje në parlament në emër të opozitës duhet ta kuptoni jo thjesht çfarë nxjerr nga goja. Kuptoni gjendjen e tij psikologjike. Ai sot ka formalisht vetëm institucionin e grupit parlamentar. Ka grupin parlamentar, por nuk ka partin. Sepse me të drejtë kryeministri në atë betejën rutinë që është bërë në parlament midis dy individëve që e kemi të vështirë të ndajmë ku fillon urrëtia dhe ku vazhdo dashuria, por kam përshtypjen që kryeministri ishte i vërtetë në fjalët e tij. Që i tha të dua shumë. Të dua shumë dhe dua përballë. Sepse bilanci është i qartë, si në futboll. Keni parë që sa herë në prag të ndeshjeve të rëndësishme jepet bilanci. Pse bilanci dëshmon në një farë mënyrë dhe trendin ku do shkojnë ndeshje. Duke humbur 4 herë. Dhe duke mos dhënë asnjë lloj shansi për një fitore të mundshme, natyrisht që Rama bashën do përballë.